Ndryshimet e propozuara për mes këti akti normativ nuk prekin treguesit e të të ardhrave bugjetor të cilët nuk kam pësuar ndryshime. Pra, po për sërisë atë që i thash edhe aurorës duket si një situatë shumë emergjente që janë të detyruar pa tjetër që ta bëjnë në këtë formë. Si e shë? E shofë që Shqipria po indi një zonë të shumë të rezishme përsa i përket menagjimi të borgjit publik. Që kemi folu ka shumë për këtë borgj për gjatë dy dekadat e fundit, kjo është letë të themi deficiti më i mafë publik i të gjitha korave. Mm -hmm. është po shkon diku ke 7.1% nga 6.9% që ka qenë për të parë në 2019. Do të thënë praktikisht ne po shkelim le të themi çdo çdo uh, princip të financave të financave publike. Por çfarë në fund fundit për të ndërtuar disa vepra publike që Ok, teatri të gjithë e duan, do me thënë të gjithë jemi pro teatri, por që momentalisht edhe në kjovë se do e kishim, do e kishim të vështirë për ta përdoru, sepse pandemia nuk në lejon këtë gjë. A, a ka nevoj ekonomia shqiptare për një teatr të ri? Momentalisht jo, ka do me thënë situata shumë shumë e mëgjete se, dhe gjithë, dhe se dhe sakaj. Se duhet logaritën dhe efektet pas. Duhet dhe sigurisht, do me thënë sepse ne nuk i kemi lekët gjëndje dhe po bëjmë një investim të rrim me i den që kur të në herët të avon do në akthet kë investim në mirë qënja apo në të ardhura për, për arkat e shtetit. Ne nuk i kemi këto para. Ne do dalim dhe ti kërkojmë borgjë në një situatë ku borgjë borgj publik është mbi 82%. Shqy që në momenti që ne do dalim në tregjë nërkomtare një situatë, dhe një situatë ku kemi pas një letë të temi një nivel borgjë në 2012 në të përcaktuar me liqë, që nuk duhet kalon të 60% në që ndryshuam këtë ligjë dhe mund të letëtemi mm -hmm. mund të kalonim këtë nivel të 60%, por që studime pa funda apo traktati masri këto që vënde nuk duhet kaloj nivelin 80% të borgjit dhe Ministri e Financave dhe Zonja Denaj në tetorin e 2020-ës përcaktoj që borgjit publik në publik i Shqipëris në 2021-ëshin do bie në masën të 78%. Me thënë, objektivi letë themi i qeverisi ishte që të reduktonte borgjit publik posh nivelit Uhum. 80%. Në të vërdet, që farë bëjmë? Sot për e rëtë parë, në shkelim dhe kalojmë në nivelin e deficitit budgetor që kap 1 miliard euro. Dhe me të nështë është një dhe deficitit budgetore më të mëdhaja që ka pas Shqipria në, në 30 vitet e fundit. Që farë pasoja shka një situatet tjilë? Kushkojmë një deficit të tjilë budgetor për të bërë qartë edhe për publikun? Për të bërë të qarë për publikun, Shqipëria është një vend akoma në zhvillim, nuk qëhet një ekonomi avancuar në të tila kushte. Uhum. Borgji publik, jo vetëm për Shqipërinë edhe për vëndet avancuar, ka një koso, për për Shqipërin është edhe pak me lartë se sa vëndet avancuar. Do me dhe në praktikisht në, në, në eurobondin e fundit që ne kërkuam, do me thënë që ishte që uquat një sukses në nivel Absolutisht e ishte që të ndërua me 3.6, do me thënë e morëm kosën e borgjit e kishim me 3.62%. Me shumë gjasa në daljen e re, edhe pse kësa jere është është menduar që të meren kompanitës specializuara, këshilimi që nuk do dalim vetëm në tregun e Europian, po dal, do dalim edhe në tregun Amerikan, kam përsëri tendencat janë që do kapim një nivel, le të themi kosën e këti borgjit do jetë me larë se sa 3.6%. Po supozojmë që do jemi përsëri në nivelin e 3.6% ne do marrë një borç për të ndërtuar një vepër publike që në të ardhurat dhe në arkat e shtë...